me sërsirës dhe dritës, të tilla janë këto tablo që lundrojnë mes ngjyrave të ujit dhe asaj të ajrit. Por icebergu në këto tablo është një kërkues, një polumbar që përpiqet të nxjerrë në dritë shumë çka, ashtu sikurse ka bërë gjithë një Orion Shima, artisti që ekspozon këtë muaj në Galeri 70. Është një projekt i vogël, minimalist, edhe për vetë arsyen që ekspozita ka hapësirë më të vogël. Dhe menduam ta nisim me këtë lloj shpresë të njeriu që kërkon dhe më në fund mund të bashkoj këto dy botë për të gjetur diçka. Dimensionet e mëdha të pikturave bien në sy më një herë, por ndërsa afrohesh në tablot me përmasa më të vogla, kërkon portretin e polumbarit që zmadhohet, por sërish e fsheh fytyrën. Ne nuk shohim dot thellësinë edhe nuk mund të quajmë dot të portretin e tij, fizionomin, emocionet e tij. Por ndërkohë ne mund të marrim nga ai pikërisht këtë lloj kërkimi, këtë lloj thellësie dhe nëpërmjet kësaj ne mund të korelatojmë në pikërisht këto dy botë, një botë të humbur që për mua signifikon një subkonsh, një ndërgjegje dhe nxjerrjen e saj në dritë. Ekspozita me serësirës dhe dritës do të qëndrojë hapur për publikun në katin 0 të qendrës tregtare Toptani deri më 31 mars.